ftesa duhet vinte fillimisht nga lëvizja vetëvendosje. Si fituese e zgjedhjeve ka përgjegjësi shumë më të madhe, me një diferencë shumë të madhe elektorale, ka përgjegjësi shumë më të madhe të i pri vallës së krijimit të institucioneve të reja, ndërkohë paradoksalisht veçanërisht kërkesa e Partisë Demokratike të Kosovës për mua ka qenë absurde, e cila kërkon marrëveshje politike për konstituim të kuvendit dhe formim të qeverisë. Se si do të arsyetojnë para opinionit publik më në detaje këtë tezë të tyre mbetet të shihet mirë, po përshtypja krijohet sepse marrëveshje politike për krijim të qeverisë nënkuptohet dëshirë për bashkëpjesëmarrje në ndarje të pushtetit, nuk mund ta kuptoj ndryshe. Dhe nëse s'ka marrëveshje politike, vetë lideri i saj ka deklaruar për këto dy tema, atëherë mund të mos ketë marrëveshje politike as për temën e presidentit. Pra, përshtypja e parë që krijohet në opinionin publik është gatishmëria e këtij subjekti politik, vullneti i këtij subjekti politik për ta ndarë pushtetin me lëvizjen vetëvendosje. Apo përdoret kjo si karrem që më pastaj transmetohet mesazhi opinionit publik që edhe ky subjekt politik ishte i gatshëm deri në maksimum për kompromise politike me partinë fituese të zgjedhjeve në mënyrë që t'i shpëtoj etiketimeve të Kurtit apo një mend e kanë këtë qëllim politik, u mbetën zyrtarëve të PDK-s t'ja qartësojnë opinionit publik këtë pozicion të tyre, por që ajo siç thotë ju është pazakontë, është paradoksale ku partia me 22 deputet dhe i shpreh vullnetin partisë me 57 deputet t'i krijojmë institucionet, bëjmë marrëveshje politike për t'i krijuar institucionet, krijon të paktën atë përshtypjen e opinionin publik që nëse e njëjta nuk ka qenë në gjendje ta bëj këtë, nëse e njëjta nuk ka manifestuar këtë vullnet ta bënte këtë gjë në zgjedhjet e pas nëntëshkurtit dhe është e gatshme ta bëj tash, manifeston përshtypjen që ajo e ka kuptuar disfatën politike elektorale të zgjedhjeve të 28 dhjetorit si një mësim që e ka marrë që kjo ka qenë gabim dhe jo pushteti, nga se opinioni publik, elektorati i dha të drejtë kauzës politike të lëvizjes vetëvendosje. Dhe kjo është si një lloj pendimi që kjo, dhe si një lloj mësimi e pësimi që e ka marrë që është vetëdijsuar, që nuk është refuzimi tashmë rruga që duhet ta ndjek, po marrëveshja politike me Kurtin si parakusht për mbijetesë të saj politike. Nëse deri më tani mos konfrontimi i ashpër ndaj lëvizjes vetëvendosje është konsideruar dhe kalkuluar si mjet, si mjet i cili mund t'i ofrojë përfitime elektorale këtij subjekti, me këtë qasje të re e kanë avancuar edhe më tepër qasjen e tyre që jo vetëm mos konfrontimi, por edhe bashkëpunimi është rruga e vetme që ju nevojitet për mbijetesë politike.